Prej ditësh, kryeministri dhe ministri i tij nuk japin asnjë shpjegim për përfshirjen direkte të funksionarëve lartë të policisë së Vlorës në trafikun e drogës, ashtu sikurse nuk kanë dhënë asnjë shpjegim për përfshirjen e tij dhe të elementëve të tillë kriminal në nivelet drejtuese të policisë së shtetit. Edhe pse Rama sot gjendet në vendin e krimit, ai nuk gjeti asnjë moment për të dënuar ngjarjen dhe përfshirjen e zyrtarëve të lartë në trafik droge. Ashtu sikurse nuk ka gjetur asnjë moment që të shpjegojë hashashizimin e Shqipërisë që po ndodh, duke treguar në këtë mënyrë që gjithçka ka patur dhe ka bekimin e tij dhe mbrojën e sejmenit të tij ministër. Megjithse Partia Demokratike dhe opozita kanë denoncuar pareshtur dhe me fakte trafikun e drogës me avion, megjithse ju ngecin në rër reformato, përsëri ky trafik ka vazhduar të zhvillohej dhe do të vazhdonte të zhvillohej sikur mos ndërhynin autoritetet italiane. Trafikantët pra kishin garanci në aktivitetin e tyre kriminal nga shefi i policisë dhe shefi i policisë kishte garanci me imunitet më lart për trafikun e drogës. Pra, shkall-shkall përgjegjësia shkon direkt tek ministri i brendshëm. Ky është rasti tipik i krimit të veshur me pushtet dhe i pushtetit të veshur me krim. Derisa Sejmeni ministër nuk jep asnjë shpjegim se pse u rikthye në detyrë shefi i policisë i kapur në krye të trafikut, pasi ai ishte përjashtuar në vitin 2007 me po këto argumenta, nuk jep përgjigje se kush i jepte atij pushtet për të lëvizur drogën, cili deputet apo qeveritar i ofronte atij mbrojtje dhe paprekshmëri, atëherë ministri i brendshëm është vetë drejt për drejt i lidhur me këta aferë dhe duhet të mbaj përgjegjësi për të.